Arbana Osmani aksident në blok, Eduard Grisha i qëndron në krah. Këtë pasdite, Arbana Osmani është përfshirë në një aksident në zonën e Ishblokut në Tiranë. Moderatori është përplasur me një automjet T-Benz, i cili drejtohej nga një grua tjetër që shihet dhe në foto. Ndërkohë, në vendin e ngjarjes ka qenë dhe një polic i cili nga pamjet duket se ka detyruar Arbanën që të firmosë një gjob, edhe pse ajo nuk ka qenë shumë dakord. Edhe pse nuk ka pasur asnjë të lënduar apo dëme materiale të konsiderueshëm, moderatoria duket e tensionuar teksa komunikon me policin. Përveç aksidentit, vëmendjen e tërheqë edhe regjizori Eduard Grishaj, i cili qëndron Arbanës në krah. Kujtojmë se dyshja përflitet se janë në një lidhje prej disa kohësh.